Deklarata e rënd e aktorit Albano Bogdo kundrejt Beatrix dhe Alban Ramosaj vazhdon ende të diskutohet nëpër programe televizive. Së fundmi në rubrikën Mos i bjerë me top tek e diell ka qenë ftuar ish banorja e Big Brother Vivien Thano, e cila u vu përballë një sfide. Për çdo foto personazhi që i shfaqej Vivien duhet i jepte nga një koment si dhe të vendoste nëse do ta griste apo jo foton. Në momentin që u dha fotoja Albanos, ajo tregoi se dikur ka patur një përplasje personale dhe gjithashtu dënoi batutën që ai bëri ndaj Beatrix. Më pas ajo vendosi ta griste dhe ta shkelte foton e tij, tek u shpreh se ai nuk meriton të dalë në televizion.